Portretizimi në media dhe jeta e përditshme të personave me aftësi të kufizuara shpesh ose paragjykohet ose ata shihen si superheronj. Nga ana tjetër, çështjet terminologjike dhe gjuha e përdorur nuk është e duhura. Fjalët kanë shumë rëndësi sepse cënojnë dinjitetin. Në Shqipëri, sipas të dhënave të Istat, 6.2% e popullsisë në moshë madhore ka deklaruar se ka të paktën një aftësi të kufizuar. Se si duhet jetë gjuha e komunikimit me këta persona, është ngritur një projekt pilot i mbështetur nga Bashkimi Evropian për të shmangur komunikimin jo dinjitos drejt personave me aftësi të kufizuar. Suela Lala, drejtuese e Fondacionit Së Bashku, prej vitesh një vajzë me aftësi të kufizuar, është iniciuese dhe po e lufton fort komunikimin jo të denjë me personat me aftësi të kufizuar. Ideja e këtij projekti dhe broshurës e videove që ne kemi realizuar është pikërisht të edukoj jo vetëm gazetarët dhe të gjithë personat që merren me mediat, po dhe të tjerë që le të themi marrin përsipër për komunikimin publik, të përdorin terminologjinë e duhur, qasjen e duhur kur flasin për personat me aftësi të kufizuar. Është e rëndësishme të përdorni fjalën person përpara cilësimit të aftësisë së kufizuar. Person me aftësi të kufizuar. Person që përdor një karike me rrota. Person me aftësi të kufizuar të zhvillimit. Person me shtat të shkurtër. Përdorimi i termave përcaktues të llojit të aftësisë së kufizuar dhe vendosja e sintagmës person me. Person pa aftësi të kufizuar. Gjuhë reale respektuese. Është e rëndësishme që të përdorim gjithmonë modelin që bazohet në drejta e njeriut, e cila model ky i cili ishte personat me aftësi të kufizuar si pjesë e natyrshme e larmishmërisë njerëzore, diversitetit njerëzor dhe si njerëz me të drejtat barabarta si gjithë tjerët. Dhe vëtheksim të përgjegjësia e shoqërisë dhe gjithë aktorëve të tjerë për të ndërtuar një shoqëri gjithë përfshirëse dhe ku të gjithë kanë mundësi të jetojnë dhe të rrisin për potencialin e tyre, pra të realizojnë ëndrat dhe qëllimet e tyre si gjithë tjerët. Çdo njeri ka të drejtë të trajtohet me dinjitet dhe gjithçka nis me komunikimin. Ky është një hap për të bërë ndryshime të mëdha.